Kjo është kava e vendosur rreth këmbëve të shtatorës Ahmet Zogut, këtu në zonën e ish stacionit të trenit. Sipas policisë nuk dihen autorët e vendosjes së kësaj kavës dhe kryerës së këtij gesti. Vendosja e kësaj kavoje ka ndodhur pikërisht në ditën e 75 vjetorit të pushtimit të Shqipërisë nga Italia fashiste. Në orët e para të mëngjesit të 7 prillit 1939, mbreti Zog së bashku me mbretreshën Geraldin dhe fëmijën e tyre të sapo ardhur në jetë, Lekën, u larguan drejt Greqisë. Në Shqipëri ekzistojnë dy opinione për aktin dhe sjelljen e mbretit Zog. Një pjesë e quajnë tradhtar, ashtu siç e kishte etiketuar dhe historia e vendit përgjatë regjimit komunist, ndërsa pjesa tjetër opinionit mendon se ishte Ahmet Zogu ai që ngriti themelet e shtetit shqiptar. Por edhe sot historianët ndahen në vlerësimin e figurës së mbretit Zog. Shtatori Ahmet Zogu u vendos me rastin e festimeve të 100 vjetorit të pavarësisë me propozim të Komitetit të Posaçëm Shtetëror, pikërisht në rrugën që mbante emrin e tij, Bulevardi Zogu i parë në kryeqytet. Që pas vendosjes së shtatorës ka ndodhur disa incidente me të. Në një rast është qelluar me vezë dhe domate, e në një rast tjetër është garavitur me grafite, duke shkruar fjalën tradhtar. Ndërkohë vendosja e kavës, sipas policisë, dyshohet se është bërë në orët e para të mëngjesit nga persona të paidentifikuar.